ato mund të tërheqen vetë për të zëvendësuar pastaj deputet me një kandidaturë tjetër ose mund të shtohen kandidatura të reja nga këto dy që janë. Kjo është e para. E dyta, procesi 34 ditor mund të fillojë nesër, mund të fillojë ditën e fundit dhe gjykata kushtetuese fare nuk e ka lidh çështjen nëse dështon bie fjala në raundin e parë apo dështon raundin e dytë që këtë çështjen e plotësimit të kushteve, shterimi i parë, shterimi i dytë, shterimi i tretë, nuk ka folur gjykata, ka thënë ka fat. Nuk u zgjedh presidenti deri me 34 ditët e ardhshme, nuk ka rëndësi a ka filluar votimi i parë apo është arritur ose jo në votimin e tretë. Por, po ashtu gjykata kushtetuese riafirmoi atë që e thamë në fillim, se kushti kushtetues procedural që quhet quorum i pjesëmarrjes dhe quorum i votimit nuk ndryshon. Pra mbetet vjedhimisht opozita ka rolin vendimtar në zgjedhjen e presidentit. Pa opozitën nuk ka president. Ju i mbeti shumë më radhë deputetit dhe profesorit që të japim një përgjigje juridike për këtë çështje. Elementar që mësohet në ditët e para në drejtësi. Ka duhet me ndërprej për shkak mikrofonin nuk është ka probleme me mikrofon derisa ta ndreq mikrofonin kërkoj folje. Sta kena bë me qëllim. Sta kena bë me qëllim. Sta ndërprej, po vazhdoj prapë përdori këtë në favor. Sta ndërprej. Po, Bardel derisa t'ja rregullojnë mikrofonin Fatonit. Kur lexohet akt gjykimi, 3 pjesë janë kryesore. Pretendimet e njënës palë, që i liston gjykata, pretendimet e palës tjetër, që i liston aty, dhe në fund përfundimet e gjykatës. Kur të lexohen pretendimet e palës që e ka atakuar dekretin, që të gjitha janë rrëzuar dhe nuk ekzistojnë në përfundim. Pretendimet e palës që ka mbrojtur dekretin, që të gjitha janë në përfundim. Që i bie, që ja u ka letuar tash etutje, që i bie që ja u ka letuar tash etutje, që mo është e vërtet që s'ka nevojë për dekret. Është e vërtet që mo tash etutje s'ka nevojë për dekret dhe ky është kontributi më i madh dhe më juridik e politik që ky dekret i ka jep sistemit kushtetues të Kosovës, që tash etutje bën e shkelet 30 ditëshin, kushdo. Kjo ka marrë fuqi kushtetuese me akt gjykimin. Po për çfarë është dekreti antikushtetues? Jo, hiç fare, s'ka nevojë mos s'ka nevojë për fuqi ligjore. Dhe bile, nëse ndonjë president i ardhshëm mendon mos me shpërnda kuvendin, e ka heka dilemë tash, sepse është i shpërndam kuvendi me kushtetut dhe marroj këtë tim. Dhe duhet të them edhe këtë element për akt gjykimin e fundit, patjetër, që këto shtesa, afate shtesë 34 ditë, vetëm gjykata kushtetuese mundet me i bë edhe fatmirësisht i bani, ai ka bë mira keq, për mendimin tim kjo është çmenduri e vazhdimësisë të atyre afateve që vitin e kaluar i përdorte për kuvendin. Shkoni ktheni se keni 30 ditë. Tri akt gjykime. Lejo, po më lejo vetëm ta citoj një akt gjykim paraprak zoti Qorulli. K09520 nëse e mbani mend kur rrxue qeveria e Abdullahotit. Në atë kohë, për një deputet i komunitetit, që u vërtetue që ka bë vepër penale dhe nuk i takonte mandati, gjykata ka qenë e prerë, e ka rrxue komplet qeverinë. Dhe jo i dashur atëherë. Jo i dashur atëherë me ajat në mundësi, po me jo të marifit. Mëse çmendurinë e gjykatës kushtetuese që ka bë vitin e kaluar. Edhe pe e bon me këto duke krijuar afate shtesë mundësia tjera të dyta, të treta, të pesta. Tradicionalisht, që ja ishte ashtë atëherë, kur e ka rrxuar qeverinë Hoti, që pa vedi edhe deputeti ka qenë i certifikuar dhe në sallë. Aty ka gabuar vënë administrativ. Ja atë ishte ashtë me i krijuar një mundësi të dytë, edhe mi thonë, hajde votoni. Se ajo vota që është dhënë atëherë nuk vlen. Ja ishte ashtë atëherë me jap një mundësi dytë. Aty ka qenë ndryrë domosdoshme gjykatës. Dakor. Por atër gjykata s'ka jap mundësi të dyta dhe të treta. Sepse të kishte Hoti 62 vota në kuvend. Veç ka deklaruar. Ai nuk prishin qeveria. Zgjedhja e qeverisë është antikushtetuese dhe ka rrxuar. Veç invalidoi deputetet e Marifi i cili ishte i paletshëm lindje, si ky dekret. Si ky dekret. Jo. Është i paletshëm lindje. Jo. Nuk e kanë atëre çoj komplet qeverinë në shtëpi. Ai çoj sepse 61 kishte. Jo, nuk është kjo vetëm. E hupi majorancën ai. Po duhet të thotë, po kishte qenë kjo praktik për me kriju mundësi të dyta e me jep edhe një afat 30 ditor, 3 ditor, ose atë Po më thot tash ka bo.
Pra tash ka dhënë afat shtesë, po jo, e ka trajtua afatin 60 ditor që në kushtetut, 86 është 60 ditë. Vigan, ose atrisin vetëm 3 herë ka, ose atrisin që vetëm 3 herë ka. 3 herë ka mundësit me provu me zhjetë. Jo, Fatoni e një që me vo një pyetje ndërpreva unë për çak mikrofonit Faton. Me kreativitetin e saj. Por, ka bo, letyr. Faton. Se nise me bo pyetjen për Vigonin e të ndërpreva. Është interesant që është adaptuar. Kisha fjallën, ky aktgjykim. Është interesant që është adaptuar gjuha e oponentëve të vetëvendosis tash kundër gjykatës kushtetuese. Tash më e rëndësishme se sa shkelja kushtetutës është fakti që gjykata kushtetuese bën vendime të çmendura. I kanë rruar rolet me vetëvendosje. Kjo është një avancim interesant. Si personi profesionit dhe i praktikës e përditshme konsideroj se ky aktgjykim dhe përkatësisht efektet e tij hyn në kuadrin e kontributeve të gjykatës kushtetuese në për plotësimin e mozaikut kushtetues të rendit tonë juridik. Pra, kemi pasur zhbrastri për çështjen e zgjedhjes së presidentit, kemi disa aktgjykime për zgjedhjen e presidentit. Njëjtë me çështjen e konstituimit të kuvendit kemi tashmë disa aktgjykime që edhe kanë sharuar, edhe kanë vendosur afate, se bia fjala çështja e konstituimit të kuvendit, afati detyrueshëm tashmë i vendosur për 30 ditë. Dhe kemi pas edhe çështjen e vendimet të gjykatës për sa i përket procedurës së zgjedhjes së presidentit, por asnjëherë nuk kemi pas vendim se çka dhe si kur duhet filloj procedura dhe si aktivizohet procedura. Tash është mbyllur. Dhe meqenëse është e qartë, vlen ta theksojmë se ky aktgjykim e jep një kontribut këndërtim. Pyetja që do të jap përgjigje më në fund me çështje kurrështare. Po. Është çështja kështu. Jo, kur ti mos më dal keq. Jo, s'dal keq, mos u bën marak sepse në 23 shkelje të pushtetit tënd, autorit e cilave ka qenë zotriu që po të flet, në dispozitivin e parë të gjykatës kushtetuese thotë, shpallet i pavlefshëm. Kur shpallet një akt, një ligj, një vendim i pavlefshëm, arsyetimi, kjo është elementare për juristët, arsyetimi i dispozitivit është në funksion të argumenteve se pse është i pavlefshëm, se pse rrëzohet, sepse është në kundërshtim me këtë ose këtë etash. 28 dhjetorit të rrëzon këtë teza tua. Në këtë rast, më falë veç pak, në këtë rast. Po veç unë po flas për, nëse thua shkelje kushtetuese konfirmohet me dispozitiv gjykat ku thotë, është në kundërshtim me kushtetuesin përkatësisht në X kushtetues prandaj dhe anulohet. Në këtë rast, shifni gjuhën e dispozitivit parë. Thotë, është pa efekt. Pse është pa efekt? Sepse krejtësisht arsyetimi i këtij aktgjykimi e konfirmon dekretin si të kushtetues. Jo dekretin. Jo, se po dal aty jo. Pretendimet 38 faqe janë shërbim të dekretit të kushtetues. Falë ta përfundoj. I konfirmon të gjitha pretendimet e presidentës Osmani, për të cilën unë që ta dini ju, e kam edhe publike, fare nuk kam respekt për sa i përket funksionit të saj kushtetues. Jo, se s'kam të bëjmë personin e saj. Ajo ka bërë shkelje plot, por në këtë rast nuk unë kualifikuar që ka bërë mirë, dhe pse ka bërë mirë e arsyeton vendimi i gjykatës ku askund nuk thot që pikpamja presidentës, ose parashtrimi i saj, ose pretendimi i saj, sa afati 30 ditor, në nënën 86 paragrafit 2, është i vlefshëm dhe është kushtetues, nuk vlen. Kërkun nuk ka thonë gjyka. Përkundazi, ju ka dhënë jetë të gjitha pretendimeve të presidentit. Kjo është arsyeja pse ne kalojmë te çështje tjera, po një akt juridik që nuk prodhon efekt juridik, unë se kuptoj çfarë do diskutimi i Ani kush po moralizon pretendimet e gjykatës kushtetuese njerëzit të cilët janë pjesë e familjes politike, autore të cilës është autore 30 shkeljeve kushtetuese. Jo, më ato ti rrezon këto teza 28 dhjetorit ty, ja. Tash politik. Pse 28 dhjetorin po lidh me vendimin e gjykatës? Jo, po jo ndërlidhshmërisht sepse gjykata ju mundi me marrë 80%, por nëse bëni shkelje gjykata konstaton edhe kjo se duhet të lidh njëra me tjetrën. Jo, këtë ekzistencializmi i këtij debatit sonte më është për 1 orë 20 minuta që jemi të fol, nëse ky dekret për te gjuhës, për te semantikës, për te kutadirin e sintaksës, ne vlasëm që ai dekret është funekryje kushtetues. Masni që gjykata e ka zgjeru 28 dhjetorin ja ka thonë që kjo presidente. Pra, mos harroni edhe këtë fakt.
Dojnë me pytë kur ta keni studio me afull pa e ka thonë në qatë studion e Tiranës e ka thonë që ajo ja ka thonë që 28 dhjetori është edhe i saj merit edhe i saj për suksesin e vetëvendosjes. Gela për me këthy përgjigje veganit edhe diçka se kisha të shkujtën e këto tek dekretet, për me thonë praktikën kur janë gjerë dekretet. Dekreti 001-2017 datë 10-5-2017. Dekreti 93-2019 datë 26-2019. Dekreti 3 Ato një pësojura ato dekrete. Nuk thashë s'ka se eksiston asë një dekret. Nuk thashë nuk eksiston asë një dekret për shpërdorin e kuvendit. Po kur një precedentin gjashëm. Për një ndërhyrë kur ka ndodhë një dekret ka dhënë zotë Aladina i ti me dota unë i të regoj me roste. Po me roste. Se shpërdau masi dështut me votue për kryeministër Glauko Njuftën. Pse shpërndau? I pësojurë është ta. Jo, pse dy dekrete. Dy dekrete. A është i pësojurë. A fuqia kushtetuse, ex-konstitucione. Ex-konstitucione. Jo, arbitrajte, jo që është të ka përmena dhe nuk të regoj I këna vështërësone e neve shërë. Nuk të regoj supremaci kulturore me folë latinesht, sepse këto janë qështjet krejtësisht e gjykata që I ka përdojnë. Atër kjo është Ka qenë një jurist tjetër që ka pasit kompetencë. Me qenë se ka thonë si pa, okej, po themi shqipt, është ad literam, do më literalisht, si pas fuqis kushtetuse, atëherë në rastin kur kryeministri kohës, zote Haradinaj, kishte vëndëreqe, kryetari I partisë parë, që ishte zoti Thaçi me zotin Veseli, atëherë I kishte kërku emër të dytë. Dhe I thashte, a kini emër të dytë se për du me mandatu dikë tjetër. A I kthej letër këthyse atëherë, kryetari Panit, dhe I tha unë nuk kam emër dhe a I shpërdoj të kuvendin. Kjo është rasti I vetëm. Kur pa shtërru herën e dytë, tentimin për bërjen e qeverisë. Mas Dorëçës Haradinaj u shpërndau kuvendin. Jo, ai ka s'ka më emër. Gjithmonë shpërndau me dekret. Nuk pat kritere. Këtë po duhet. Ato janë pësojurë, ato sipas fuqisë juridike. Jo, sipas fuqisë juridike dhe me dekret. Nga sot e tutje, s'ka nevojë më fare, sepse ky dekret është ndryshuar në normë kushtetuse dhe si largoni më askush. Dhe fatmirësisht, nga sot e tutje, në literaturën juridike, ky dekret I presidentit Osmani do të citohet që u shndrua në normë kushtetuse të paktën nëse nuk mune me radhë dakord për një antreket që e kena lezu krejt. Si kena me mujtë me orë dhe të zjedhja e një presidenti për dhe politike, kuptimin Pra nëse nuk mune me radhë dakord për një gjykim që e kemi lezu, këtë dim, ose shumica dim, shkrim lexim, qysh kena marrë dejtë e kompromisi për me gjithë një president dhe për 34 ditë. Konsideroj që kandidati për president, qoftë I opozitës, qoftë I vetëvendosjes, nuk atakon asgjë nga dëshirat e Albin Kurtit për politikë të jashtme, për prezencë ndërkombëtare dhe për të ndërtuar rrëfimin e tij në marrëdhënie ndërkombëtare. Ai ka qenë jashtëloje që këto 5 vite dhe ky është synimi I tij kryesor. Unë besoj që këtu është çelësi I zgjedhjes së këtij problemi. Pra me gjetë një president I cili është formal, nuk ka pretendiozitetet mëdha për politikën ndërkombëtare, që nuk din anglisht dhe mundësisht. Por edhe nëse din vetëm për komunikim që për ta prit dikon zyre, dhe nuk mendoj që duhet të largohet nga një president formal. Edhe pse ky model I presidentit është shumë vështirë me gjetë këtë model presidentit, se kushtetuta jap 30-32 kompetenca presidentit. Tash se dia është 30-32, 30 kompetenca presidentit. Dhe ato janë të mjaftueshme që ai të jetë protagonist. Dhe kjo është arsyeja pse duhet me qenë 80 deputet Miranda. Për shkak fuqisë. Për shkak fuqisë. Arsye se nëse kemi memorje se pse ka ardhur deri te kjo ka ardhur për shkak presidentit Rugova që s'ka pas kur dëshirë që të jetë kryeministër dhe për shkak të shpalljes pavarësisë kur Fatmir Sejdiu ka kërkuar mjaftueshëm kompetenca për vete.
Dhe ky ka qenë kompromisi politik i koalicionit edhe dhe fuqia e presidentit ka marrë këtë formë në kushtetutë pikërisht për shkak këtyre kompromiseve politike. Tash ma e kemi të shkruar. Dhe a mund t'ja zbresim dëshirën e një presidenti kur i sheh ato kompetenca? Kjo është çështje që pastaj vendos veç një njeri. Shumë i vështirë është me evitu konfliktin mes presidentin edhe kryeministit. Pra dhe mu bo Glau Kornjuca, jemi bindëm që mas një viti ka mu përplas me Albin Kurtin. Është e pashmangshme me qëto kompetenca që i ka presidentit që nuk e qënë në ballafaqim presidentin dhe kryeministin. Ka shumë kompetenca. Edhe zonja Tifeti e Jaga që ka qenë shumë e kujdesshëm këtë raport, prapë kanë pos. Te dy gjëra janë. Në shumë çështje. Se në të vendet e vogla që nuk kanë peshë politike ndërkombëtarisht, vetëm kur kanë kriza, është zgjedhja diplomatëve, është arsyeja kryesore e përplasjes së kompetenca. Sa ato janë dëshirat e njerëzve për ta marrë një fuqi dhe për të kryer ndere që shpesh herë janë të paqëndrueshme dorënca. Dhe këtu janë gjërat. Gjëja e dytë është udhëtimet. Udhëtimet, sidomos, se po m'duket tashmë s'kemi nevojë me udhëtu në Kombet e Bashkuara për me nejt një muj ditë, se kjo mënyrë si po zhvillohet geopolitika tash edhe mund ndryshoj. Udhëtimet, buxhetin e cakton qeveria. Edhe buxhetin që e cakton për buxhetin, gjithë ka mundësi me gjithë sherrë aty. Beteja. Por duke njoft logjikën dhe mënyrën se si funksionon Kurti. Nuk i intereson buxhetin ja jap, edhe disa dëshira për çuar deputet ja jap, por ma besoj që nuk ja jap askujt fitoren ndërkombëtare ose fitoren marrëdhënie ndërkombëtare. E kam bindje. Mendoj që bile nuk di e pat një deklaratë interesant ky presidenti finlandës, kur thotë që gjithmonë e kam për gajle kryeministrin, me qenë saj si më thonë është qeverisë me merret me punë të përditshme dhe si më thon ai natyrisht i mbledhi popullor për shkak të krizave ekonomike, mos pajtime të shoqënie etj janë drejtuar me drejt kryeministrit që merret me punë të, si më thon, me menaxhimin e punëve të përditshme. Me qenë president për nga detyra e ki ma lehtë. Është pak më honorific si. Po se është edhe, si më thon, më shumë njihesh si njëri që merresh me politikën e jashtme. Megjithëse presidenti tani ka mjaftuar kompetenca në fushën e drejtësisë. Sidomos fushën e drejtësisë. Mirë, por prapë do të thonë që konflikti që mund të ketë Albin Kurti me presidentin, nuk është konflikt për rezultatet e Kosovës. Kjo është me presupozuar që ky njeri ja don të keqën Kosovës. Mendoj që vetëm problem që mund të pas Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, me presidentin, me Vjosën ose me atë që vjen pas Vjosës. Po thot pikërisht këto. Për shkak se kanë qenë suksesshme. Unë çu shëshom. Në arenën ndërkombëtare, konflikti vetëm lejon me më shumë se sa a kish me nimu në, si më thonë, në reformë në drejtësi. Mendoj që ai ka një problem tjetër, që është negociatat me Serbi. Nëse një njeri që është president i vendit, i Kosovës, ka qëndrime të ndryshme,